Pavarësisht se mediat shqiptare japin gjatë 24 orëve gjithfarë lajmesh edhe të parënsishme dhe shpesh pa interes publik, kur vjen puna për të raportuar se çfarë ndodh brenda llojit, censura dhe autocensura është e madhe. Gjithsesi, ky sezon i ri televiziv ka nisur me lëvizje dhe ndryshime të mëdha në mediat vizive shqiptare. Çfarë fshihet pas shitjes së ABC News? 3 ditë më parë, alfapress.al raportoi shitjen e televizionit ABC News në pronësitë deritanishme të manjatit të spitaleve private Klodian Allajbeu. Blersi është një biznesmen tepër i fuqishëm nga Kosova, Shkëlqim Devolli, i cili ka në pronësi edhe TV Klan Kosova të bler pak vite më parë nga Aleksandër Frangaj. Mësohet se kontrata është mbyllur me një shumë të majme, ndërkohë që aty ka mbërritur administratori i korporatës Devolli. Stafet drejtuese tashmë janë njoftuar, por ky ndryshim pronësie ka bërë që përqindra punojës të këtij televizioni dhe të webit ABC News të kenë probleme të rënda me likuidimin e pagave, të cilat shkojnë deri në 2 muaj të papaguara. Gjithashtu ka edhe një paqartësi të madhe për linjën e re editoriale të këtij mediumi të rëndësishëm dhe të ardhmen e shumë drejtuesve dhe gazetarëve me emër, të cilët janë punësuar me erët personalisht nga vetë Allajbeu. Nga ana tjetër, ka zëra të besueshëm që thonë se në këtë shitje të bujshme mund të ketë gisht edhe kryeministri Edi Rama, i cili është bërë kohët e fundit një mik i ngushtë i vëllezërve miliarder Blerim dhe Shkëlqim Devolli. Një nga teoritë që po qarkullon më së shumti në rrethet politike dhe mediatike ka të bëjë me lidhjet e shumë përfolura të Klodian Allajbeut me Rjetin Gylen, për të cilin më në fund kryeministri Rama duket se po zbaton ultimatumin e Erdogan të dhënë në mes të parlamentit shqiptar se duhet shrënjosur nga vendi ynë. Kjo shitje e papritur bie erë, edhe për faktin se biznesmeni Allajbeu zotron disa spitale private si ai amerikan apo Hygeia, të cilët kanë përfitime maramëndse pavarësisht nga çfarë deklarohet te taksat tatimet. Allajbeu jo vetëm që sistematikisht po investonte shumë në këtë media, por vetëm pak kohë më parë ai u shtri edhe në Kosovë duke bler mediumin më të madh online aty, Gazeta Express, si edhe televizionin të shtatë, në të cilët kishte aksioner kryesor gazetarin Berat Buzhala. Pavarësisht të gjithave, përveç se zgjidhjes së pagave të punonjësve të këtij mediumi, koha do të tregoj edhe për linjën editoriale që do të mbajë ABC News në vazhdim. Arjançani me zonë liri pa punë. Pas 20 vitesh nga koha që u transmetua për herë të parë te televizioni i mbyllur tashmë TV Arbëria, emisioni i famshëm Kontrovers, Zonë Lirë e Arjançanit, për herë të parë nuk e ngriti si pari në këtë sezon të ri. Pas shumë vitesh transmetim, çdo të premte në TV Klan, më herët ishte Television Plus, Çani me gjithë markën e tij televizive ka kryer divorcin përfundimtar me Aleksandër Frangajn. Alfapress.al ka mësuar se kjo ndarje në pamje të parë ka qenë e butë, por edhe me kulisat e saj. Mësohet se Çani për sezonin e ri që nisi këtë shtator ka pasur një ofertë të majme pikërisht nga tashmë ish pronari ABC News, Klodian Allajbeu. Me këtë ofertë në dorë, Arjan Çani ka shkuar te pronari TV Klan Aleksandër Frangaj dhe ka tentuar që të hyjë në pazar për një pagesë edhe më të lartë dhe kushte reklamash më të favorshme se ato që kishte deri në atë kohë. Por duket se blofi nuk ka funksionuar. Frangaj nuk ka hyrë fare në negociata dhe kështu Çani është kthyer sërish te oferta e Allajbeut. Pas kësaj është lidhur një kontratë mes tyre dhe madje Çani ka marrë një paradhënie deri në 50.000 euro. Por ndërkohë që priste studion e tij të re në godinën e ABC, papritur, Allajbeu hynë në negociata me biznesmenin e madh nga Kosova, Shkëlqim Devolli, duke mbyllur shitjen për një shumë të majme. Ky është momenti që Arjan Çani e sheh veten të papunë dhe në pritje të një vendimi nga ana e pronarëve të rinj nga Kosova të ABC News, të cilët nuk e kanë emisionin e tij brenda kontratës me Allajbeun. Pikërisht këto kulisa dhe refuzimi i Frangajt edhe i Samir Manes për të vazhduar bashkëpunimin me Çanin sipas ofertës së tij të re, mësohet se ishin edhe shkaku i shpërthimit të Arjan Çanit kundër Blendi Fevziut, i pandashëm me Frangajn dhe Manen, duke e quajtur Mortje dhe Fantomas. Edhe pse statusi aktual i Çanit është i papunë, mësohet se ai ka patur oferta për zonë lirë nga televizionet MCN dhe Syri TV. Gjithsesi, me paradhënien 50.000 euro në xhep, Arjan Çani duket se nuk po nxitohet dhe ndoshta shpreson se ashtu si që gjeti pazarin me Allajbeun, do t'a gjej edhe me Shkëlqim Devollin. Sokol Balla i përzën nga Top Channel, kalon të Report Televizion i Bolinos. Si gjithmonë, shpreja duhet të ishte shihemi tënë në orën 21. Unë, se kanë dalë disa portale, se Sokol Balla i ikën në televizion tjetër,
unë nuk iki në televizion tjetër, ose më sakt, nuk dua të iki asgjë kundi tjetër, pasi e konsideroj topin si shtëpin time. Sigurisht, në çdo marrëdhënie njerëzore, marrëdhëniet janë dy palçe, nëse një palë nuk do, tjetri duhet të largohet. Në këtë rast, pala që do të ri jam unë. Shpresoj të shihemi të ënën, por nëse nuk shihemi, ju uroj më të mirën. Ky është rrëfimi i Sokol Ballës, njëkohësisht drejtori i informacionit të Top Channel në mbylljet e emisionit të tij Top Story të njëjtën e shkuar. Vini re. Ai thotë se kjo mund të jetë dalja e fundit në këtë televizion, por ai vetë nuk dëshiron që të largohet. Pra me pak fjalë, Sokol Ballën e kanë shkarkuar ose janë drejt kësaj rruge. Edhe ky ndryshim në televizionin më të madh kombëtar vjen shumë i papritur kur mendon se ai u rikthye me bujë në shtëpinë e tij vetëm 7 muaj më parë, por çfarë ka ndodhur? Prej disa kohësh linja editoriale e Top Channel herë më e fortë dhe herë më e butë është kthyer kundër qeverisë Rama. Prishja e dashurisë mes kryeministrit dhe këtij medium tashmë nuk është sekret. Se çfarë fshihet prapa kësaj ende nuk është bërë shumë e qartë, por pa diskutim që njësoj si në raste të tjera ka të bëjë me prishjet e interesave të përbashkëta ekonomike të pronares Vjollca Hoxha dhe kryeministrit apo klientëve të tij. Vetë ky i fundit e ka sulmuar kohët e fundit këtë televizion publikisht të paktën dy herë duke e cilësuar shpifës, veçanërisht për trajtimin e lajmeve me tem hakrimin e të dhënave të shtetit shqiptar nga iranianët apo palë të tjera. Nga ana tjetër gjithashtu nuk është sekret se Sokol Balla gati në të gjithë karrierën e tij është karakterizuar nga një afimitet i madh me Edi Ramën deri në fans mediatik i tij. Dhe pikërisht kjo është me shumë gjasa edhe arsyeja pse pronares Vjollca Hoxha, Sokol Balla nuk i hyn më në punë. Mësohet se drejtori informacionit ka bërë gati hapur rezistencë për linjën e re anti-qeveri, dhe kjo si duket ka shkaktuar edhe krisjen, me sa duket të pariparueshme mes Ballës dhe pronares Hoxha. Nga ana tjetër burime për alfapres.al, thanë se Edi Rama ja ka gjetur punën e re Sokol Ballës dhe ajo është në krye të televizionit të Carlo Bolinos, Report Televizion, si drejtori i përgjithshëm. Gjithsesi, ditën e hënë, do të kthjellohet fati përfundimtar i Sokol Ballës te Top Channel dhe në vazhdim, nëse pushimi nga puna zyrtarizohet, do të shohim se në cilin medium ai do të strehohet këtë herë pas kalimit nga News 24 te Top Channel vetëm në 1 mars të këtij viti. Te Fox News ka rënë bomba. Kjo është e vërteta. Ky televizion simpatik dhe me pak shpenzime që në krijim, i cili ka mbajtur një linjë opozitare dhe ka transmetuar shqeto, ngjarje shpesh të censuruara nga mediat e tjera, si protesta e Astirit apo teatrit kombëtar, aktualisht është përfshirë në një krizë të madhe. Prej disa muajve punonjësit e tij, pa përjashtim, nuk po marrin pagat dhe largimet e gazetarëve dhe punonjësve të tjerë kanë qenë të shumta, pavarësisht se her pas here jepen pjesë të rrogave të prapambetura që nga muaj korrik dhe gusht tashmë. Duket se kriza agravoi pak nga pak pas vdekjes së papritur të themeluesit dhe pronarit të këtij televizioni, Kasëm Hysembelliu. Pas kësaj humbje, fillimisht pati përshtjellim në këtë medium, por botuesi i madh, Irfan Hysembelliu, premtoi në një takim me stafin se do të ishte mbështetës pa rezerva iniciativës dhe ëndrrës së të vëllait të tij të ndjerë. Pas kësaj televizioni u mor në administrim dhe drejtim nga djali dhe vajza e Kasëm Hysembelliut, por duket se mungesa e përvojës dhe vështirësitë në rritje financiare sollën edhe një kolaps financiar. Nga ana tjetër, pronari i Focus Group që ka brenda News 24 dhe Balkan Web, por zotron edhe gazetën Panorama dhe gazetën Shqiptare, duket se kohët e fundit është distancuar nga ndihma për biznesin mediatik të vëllait të tij të ndjerë. Kjo ndoshta edhe për arsye të vështirësive të cilat ai po kalon edhe vetë në mediat e tij, të cilat gjithashtu kanë vonesa në likuidimin e pagave, edhe pse jo aq të mëdha sa të Fox News. Mësohet se pas një refuzimi që fëmijët e Kasëm Hysembelliut i bën një ofertë për shitje e cila mësohet se shkonte në disa milion euro, tani pas kësaj krize financiare që duket shumë e rëndë dhe e pakthyeshme, janë në tratativa për një tjetër ofertë. Ka zëra se tashmë shitja e Fox News është mbyllur ose drejt përfundimit të marrëveshjes, por kjo do të shihet në vazhdim. Nuk dihet ende se kush janë eksaktësisht blerësit, por edhe ky televizion nuk mund të mos jetë nën vëmendjen e Edi Ramës, i cili e njeh shumë mirë fuqinë dhe efektin deciziv të medjave në marrjen dhe mbajtjen e pushtetit.